Memoriali i Gjergj Kastriot Skënderbeut në Lezhë u shndërrua në një skenë të magjishme teatrale, ku aktorët interpretuan veprën të mirët e Victor Hugo's. Shfaqja teatrale me regjisor Gilberto Gega pati një interes të veçantë për qytetarët, të cilët ndoqën interpretimet e aktorëve të rinj të transformuar në të mirë. Regjisori kësaj shfaqje teatrale shprehet se interpretimi i trupës e arriti qëllimin dhe se feedbacku ishte në nivelet e duhura. Është një nder shumë i madh cilët vendosim të mirë të Hugo-it, u bë marr për me vendos në amfiteatër me një koncept regjisorial tillë që gjithçka të jetë afër reales, gjithçka të jetë shumë e gjallë, ashtu siç veprat franceze janë. Kjo është arsyeja pse un po vi për disa të herë përballë publikut lezhian me një pjesë franceze, me një pjesë e cila flet shumë mirë për botën shpirtërore njerëzve. Dhe jam shumë i kënaqur që të mirë të Hugo-it u kuptu nga publiku lezhian, sepse të kuptosh Hugo-in don një mjeshtri shumë veçantë. Man fun publiku vjen për të parë teatr, nuk vjen për të parë Gilberton teatr, po vjen për ta parë Gilberton një rol tjetër. Dhe këtu jam jashtëzakonisht shumë i lumtur. Dhe jam shumë i gëzuar kur shoh publikun duke fol për rolet që ti ban, duke fol për rolet që ato do dëshiroshin të kishin, të shikoshin teatr. Jam e shoh Lezhën me një pozitivitet jashtëzakonshëm lidhje me artin. Ndërsa aktorët që interpretuan veprën e Hugo-it dhanë një mesazh interesant. Sipas tyre, të rinj duhet të jenë më të përkushtuar ndaj artit dhe kulturës dhe të largohen nga rruga dhe e keqja. Të mirët është edhe për të rinj duhet të jetë një mesazh shumë i fortë. Duhet të vinë që t'i shohin këta të mirë. T'i shohin këta të mirë edhe mos të binë në kursin e këtyre personave apo të këtij mreti, që këto të mirë i la brez mas brezi. Sigurisht që sot Franca është një ndër vendet më europiane, edhe është një ndër vendet më të zhvilluara. Por ama, edhe ne duhet të marrim shembull nga Franca, ne duhet të marrim shembull nga këto persona të cilët luftun me shpirt, me mish për të çliruar nga vet pushtuesit e vet që ishin vet francezët. Kështu që edhe ne duhet që të mos jemi pjesë e pushtuesve tan, sepse janë persona që e kanë marrë peng këtë vend. Mun vjen mirë që publiku lezhian është një publik që e njeh artin. Por ajo që un duhet të jap një mesazh shumë të fortë është që të jenë sa më shumë të ri. Të vinë të ri që të njehin teatrin, sepse duke qenë të ri që njehin teatrin, sigurisht që Lezhë por edhe gjithë Shqipëria do i largohet ngjarjeve të zeza. Sepse teatri është ai që i largon nga kronikat e zeza të lajmeve. Është kronika e jeshile, sepse sot populli shqiptar ka nevojë që të shohë jo lajmet në vendin ton fillojnë me kronikë zezë. Le të fillojnë një herë me kulturë. Edhe tritë, në qofë se do vinë shofin të atër, sigurisht që edhe vendin jonë do në shohë shumë. Zonjën Tarnardier, për rolin të. Atëherë, zonja Tarnardier është një personazh shumë historik në këtë rast, por normalisht krijon një dhunë kundrejt shoqit saj, sepse gjithmonë e ka mendën për me fitua ato parat e veta, pra për me marrë nga klasa e lartë, por ishte një eksperiencë shumë e bukur. Është tjera parë që punoj me trupin e Lezhës, por realisht e kam shiju shumë. Edhe roli kishte ato diferencat e saj që mbashin me unë realisht shumë mirë. A ishte një grot publiku lezhian? Po, më pëlqej. Më pëlqej shumë fakti që mbashin qetësi, edhe mbani mund një mirë mu si aktore në skenë. Edhe falenderoj jashtëzakonisht shumë publikun. Ja them drejtën, sepse sot duhet me dash të artin. Ma mirë t'i hupim 2 orë kohë të dash të artin, ose t'u pa një shfaqe, ose t'u lezu një liber, se sa 2 orë në kafe edhe qa kulturona, asë gja. Teknologjia ka avancu shumë, por libri asë njëherë nuk lënë baltë. Herë, e gjithë vepra, ne si e pavarësisht se sa vuajn njerëzit, se sa të mirë mund të jenë, pavarësisht ne ato do të ngrihen së bashku të luftojmë me njëri tjetrin për të arritur diçka të mirë dhe sigurisht do bërë vetëm vepra të mira. Sa më shumë aq më mirë për popullin e Lezhës, sepse një vend si ky duhet të ketë sa më shumë persona artist. Që të motivojnë nga dikush. Sidomos paktën nga kjo shfaqje që paktën të kuptojnë diçka, të kuptojnë historinë. Shfaqja teatrale e konceptuar në një mënyrë të veçantë në skenën e improvisuar ishte kaq pranë spektatorit, gati-gati në ndërveprim me ta, çka solli emocion dhe duartrokitje të shumta.